Jam rikthyer përsëri drejt për së drejti në Air Albania Stadium. Duket sikur vazhdon diskutimet ende edhe në korridore me Jorgjin, Muratajn dhe Skukën. Ka gjithë që cilë Jorgji eksperiencën edhe për të shpjeguar kapitenit Partizanit. Që në shkuar me kartonin e verdh, a i dhe Skuka, Alije dhe Gërqo. Në një moment që patën gjatë një kontakti në zonë, një dueli me Skukës dhe portieri Italia. Ky është Pano Circo. Besoj se është një nga ata spektatorët po pa pages sot. Jo, do paktën për pjesën e parë. Spatin në një. Nuk do ta thosh ajo shuar kan. Pavarësisht se nuk ka pasur figurative. Momente për të zgjidhur, por ama sulmi i Skënderbeut është gjithmonë i befasishëm. Shpejtësia e dy sulmuesve të Skënderbeut është gjithmonë problematike. Aq më tepër duke pasur mënyrën, duke pasur parasysh mënyrën si po zhvillohet loja. Aq rritet shumë pjesa e përqendrimit dhe vështirësisë së portierit në të tilla ndeshje, sepse në momentin që nuk ka frekuencë të goditjeve në port, mund të humbasi dhe vigjilenca. Gjë që portieri aty e bën dallimin në atë sa aftësi ka ai të mos ta humbasë vigjilencën në kohën që nuk është në frekuencat e goditjeve në port. Gjithçka duket gati tani për të nisur me topin të luaj nga pika e bardhë. Kristian Mba, Qirkon Port, Sembene Sota nga krahët e Tanaskos Kadroj, Maget në mbështetur nga Rapaj dhe Murataj dhe Treshja, Bincu Kamba, Skuka. Në anën tjetër është Alijaj, Vangjeli Dumfur, Prenci dhe Gërqo, Rabiu me Jurin dhe Janacin, ndërsa Liqo është pas dyshes, Rashica, Nikaj. Që do me thënë që trajnerët janë të knaqur me qka dhënë skuadra të fushën e lojës. Edhe 45 minuta, gjithçka e barabart 0-0, Skënderbeu ka nevoj për një gol avantajji për të shkuar në finale, Partizanit i mjafton edhe kjo përrazim 0-0. Sulmi dytë me mirë, së bashku me Ignatian, 51 gola, vetëm Tirana ja kaloi me gola, 56, ndërko që Skënderbeu ishte në mesin e tabelës për gola të shnuar. Liqo, në basën topit e kë Partizani. Janaci, Rabiu, Liqo, ka shkaktuar faul, Dejan Liqo në dëmë të Maget. Është paka shumë një tirasi Rapaj në faulin e pjesës parë. Hadroj. I devjuar topi nga Gërqos, godit e nga këndi, vion të koleksionoj, godit e nga këndi, Partizani e mbyllit 55-25, pjesë të parë në favorin e ti në mbajtën e topit. Pa edhe me godit e standard, me korne ka qenë në avantaj të pa diskutushëm, ka pasur në shumë dispozicion Partizani, që të regon që edhe volumin e sulmeve të ti. Por në pjesën e parë kanë munguar të inkursionet e Hadrojt në kraun e djath. Rapaj. Në kërësi lartë i rezikëshëm, më pas Juri, Rapaj, edhe një njëtë në fundore, bukur, Arinaldo Rapaj, finte, Rapaj, Bicuka, Partizanin avantaj, por qëfarve primi, i Arinaldo Rapaj, minuta 27, Partizanin shpëkoj një qka, odheq, në erot Benja Stedum, 1-0. Dhe nuk ishte vetëm pjesa finale e aksionit Alban, po ishte gjithçka e bukur, e nisur nga ajo goditje të nimi me skemë e Partizanit, që doli në perfekcion me atë lëvizje, me atë kompetit se Rapaj dhe Adrojt, me atë krosim në zonën e Repsis, dhe insistimi për në aksionit Vijus, soli edhe golin e avantajin. I duaj Partizanit kjo gol. 10 gola për Bincuka, 9 në 36 javë dhe i pari në Final Four, Bincuka. Jemi sinqert, Alban, po mendoja që mund të kishte nga anë e shejt një ndryrje në formacion me aktivizimin e Carës për shkak të atyre aksioneve dhe atyre raste. Sa bugur, qëfar gjak të si Arinaldo Rapaj të regon vlerë dhe ti në ndeshe të rëndësishme kros i ëmbël për Bincuka. Edhe për të më dhënë mua të drejtë që si shë adakort me ty për atë që te që si shë i knaqur. Të shira dhe tua që ta shikosh Rapaj në zemit, unë jam okej, por ama për mua ka bërë një kampionat shumë mirë.
absolutisht, por me qëse kemi pak pauzë për të ndështuar ty në qovë se Rapaj fiton lojtari më të mirë të vitit, unë të japë dorë në pastaj, për të përsëritur vitin. Rabiu. Dufur. Gërqa. Aliaj. Besoj se ky gol do të provoj ta nxjerr skuadrën e Ivan Gvozdenović nga Guaska. Absolut, tani nuk ka, tani do të provoj. Tani do të provoj sepse duhet provonte në pjesën e dytë, edhe me barazim duhet provonte, por e psoj shumë shpejt golin dhe tani do të provoj të reagoj. Po qisesi, pavarësisht se shënon Partizani, ky gol i duhet ndeshje, si duhet atmosferë, si duhet ta ndiste këtë ndeshje. Riven nga vjen Sore. Fest e tifozët Partizanit. Androj. Ka Partizani, super assist i Arinaldo Rapajt dhe Bincuka ka quar topin në rjet, në kohë që Dufur e mbron ndaj Bincukas, topi kontrolluar nga Marko Aliaj. Dufur. Gabon Skënderbeu. Rapaj. Rapaj bllokohet nga Rabiu Liço. Në kuadrin e 10 golave Bincuka shumë si është praktikisht i pari që Bekim Balaj në numrin e golave. Interceptim shumë i mirë i Androjit Alban, që skumoi kështu aksionin e Skënderbeut. Rabiu. Nuk arrin dot Gjuri, Atanaskoski ka shkaktuar faull. David Janaci tek Prenci. Kirko. Ai e Partizani tani me mbar. I shpejta, nuk arrin dot të shfrytëzojë askënd. Në sy më mosit skuka në të majtë binë që ka në kërën e djallë, të vedu në kuar. Për të bërë pasin e humbi një kolloje për të bërë pas ote Skuka ote Bicuka dhe zgjodhi të udhishte ndoshta për të kërkuar një pozicion më të mirë të vetës ti për të goditur po. Shumë i kënaqur edhe Olci Rama, e ndjek nga lozhat lart ndeshën pothuajse gjatë gjithë kohës në këmbë. Dhe tifozat pa dallim moshët Partizanit që ishin në fest në atë moment. U dheqin të kuqt. Një lloj sfide për Partizanin, mbaj dhe portën e paprekur. 30 herë ka mbajtur në arkun e kampionatit. 30 clean sheet, 23 herë është ndëshkuar. Është një mesatare që hapi statistikë kërkon ta përmirësojë absolutisht edhe më tepër. Ka mbetur deri në fund Sembene. Bashkëpunim me Adrojnë në të realizuar të aksion që qëpse Rashica do të bëjnë që të të topi të kërë dhe rezik shpërinë në kërë në kërë. Qise si Partizani po të tonë autoritet, po të provon lojen, po ullë ritmin, po komandon ritmin në lojes dhe po administron avantajnë. Edhe bëgjita nuk përjep mundësi të nështarit
duke vijuar ta lërë qetë qirkon. Bëhet gati skuadra e Nërbeut për dy zëvendësime. Largon Tufur. Po kërkojnë zgjidhje të vështira Partizani në linjën e parë të sulmit, sepse po kërkohet të mbaja me pas në një kohë kur mbaja i ka karakteristikën e tij kryesore lëvizjet pa top, ato prerjet e brendshme të cilat hapin shumë zona dhe duhet të shfrytëzohen as futa në krahun e kundërt apo nga rapa që vjen nga zona e dytë. Murataj. Topi që është ka dalë fillimisht në momentin e arkimit nga ana e Murata, ndërkohë që Ivan Cabrel Xhantu sulmuesi bëhet gati dhe Klevis Shaqe të dy do të hyjnë në fushë lojës, marrin ndërzimet e fundit. Besoj se do kemi edhe një ndryshim sistemi me Shaqe në treshe të qendrës së mbrojtjes, besoj. Atanaskovski. Tufur. Gati dy lëvizjet e Ivan Gvozdenovic. Pesë dhe një pikë mori skuadra e Skënderbeut. Nuk arritur një objektiv të jashtëzakonshëm, arritën edhe të luajë Final Four sot përballë Partizanit. Kujtojmë që patëm një short të hënën. Nuk ishte skema e zakonshme që e para luan me 4 në tuta me 3, por me në përmjet shorti, dy skuadrat e para, njërën në vazo, e 3 dhe 4 në anën tjetër. Si skuadrat jo favorite, pra që do të fitoni me pa tjetër. Largohet Rabiu, shkon në Gërçë nga Djata, Shaqe nga Majta, e largohet edhe Vangjeli. Gërçë shkon nga Kravi Djata. Me tre sulmus tani, ëh? Me një 4-3-3 të pastër. Me Xhantu, Rashica dhe Nikaj përpara. Liço. Liço Juri dhe Janaqi në mesin e fushës. Liço. Shaqe. Nikaj. Pauli Imba. Shumë interesante fanella e Skënderbeut e Zeza. Konstatova që në fillim ishte një fanellë shumë interesante. Në shenjë ka skuq Final Four për të suksesit që ata kanë arritur. Por më interesant është fakt bëhet edhe vendosja e Skënderbeut tani. Besoj se lojtarët me lojtarët në vendet e tyre natyrale, në rolet e tyre natyrale mund të japin akoma më shumë për Skënderbeun, sidomos në manovrën sulmuese. Tjetë më fluide manovra. Të shojmë pak se kush do të shkohet me karton në verë. Arbëra Bilaliaj. Ndëtoj shpërtuje Partizanit. Dhe trajner për një periud caktuar në arkën e këtij kampionati. Një sukses që për. Të argoj topin ndoshta dhe jo adroj se ka pregur askush rivën edhe kënë tujtë por Alban sinjali është i qartë të Skënderbeu jo vetëm kanë ndryshuar distancat por edhe mekanizmat e lojës gati Mensa
edhe ai hyn tek shënuesit të rëndësishëm të skuadrës Partizanit. Është gati midis Bitsukës dhe Skukës ka qenë disi në hirë. Shënon dhe golin e fitores 6 minuta nga fundi në ndeshjen e fituar 1-0 nga Partizani në datën 4 të këtij muaji. Në ndërfushë të lojës, numri 9, Gjuliano Shkuka. Në fakt, Alban, pjesën e parë, Shkuka ka punuar shumë mirë. Ka punuar e pavarësisht se nuk shënoi, ama ishte rreziku numër 1 në mbrojtjen e Skënderbeu. Në pjesën e dytë nuk është se ra ritmi i Skukës, por edhe loja e Partizanit si ndryshe nga pjesa e parë është vendosur dhe po zhvillohet më së shumti në krahun e djathtë. Kështu që Skuka ishte ai lojtar që ka pritur gjithmonë një tort të filtruar në krahun e fundit. Gjithsesi një ndeshje shumë pozitive për Skukën. Largohet Skuka, kishte edhe një karton të verdhë. Vazhdon të mos heqë dorë nga sulmi agresiv me tre sulmues mirëfillt Urgës Shej. Prenci. Circo. Dhe Skënderbeu po bën të njëjtën që preson lart duke i hequr mundësinë Partizanit ta fillojë lojën nga poshtë. Kjo është arsyeja që Circo për një zgjedhje të tillë për rivënien e në lojë me top të gjatë. Adroj. Më të mirë tani është Mesa Rapaj. Atanaskoski. Po thë Alban edhe në pjesën e parë, ky Partizan i Shejit pas atyre 5 fitoreve ka një karakteristik, është shumë praktik, shumë i thjesht në manovër, por shumë efikas. Juri. Murataj. Adroj. Mesa. Gjithive top in control. Bukur Mesa. Edhe një tjetër Mesa. E ka ndalur Dumfur. Gërgjo. Rapaj. I thirë Rapa e shkon në fundore, për sëri mundohet të shërbej, për Mensa, topi largohet. Gulmon Partizani Alban, e ka topi në zotrim, në shumicën e kohës edhe është gjithmon aty. Murataj, Hadroj, brënda zonës, topi larguar me kokë.
Në çkoj Rapaj. Tek protagonistët pozitiv të kësaj sfide. Në koka shumë shtyrje, shumë levizje tek zona, vjen krosi i Rapajt me kokë. Sota. Në ta 64, Sota. Që u gjendi linjë brenda zonës, para zonës 5 metrësit, pikrisht për shkak për si pasojë atyre shtyrjeve Albanë. Sepse janë, kam vënë re që Partizani sot të gjitha goditet standardi ka pasur të kuruara më së miri. Liqo, i shqetësuar nga Maget, ka faull që këtë Maget, Gjumfurdhët për topin lojë. Për silindarit, loja, thot Gjorgji, ka tjetë në rrët pa regull. Ivan Kozdenović. Dhe themi është ende në loj. Okay, Skënderbeu, një gol, gjysmore nga fundi. Mënyra e zhvillimit të ndeshjes, besoj se edhe pas golit Partizani po administron. Nuk shikoj përveç atyre minutave të para, sidomos të ndryshimi sistemi të lojës Skënderbeut, nuk shikoj ndonjë pasaj një vrull të Skënderbeut dhe një këmbëngulje për ta fituar ndeshjen. Në fund fundit është edhe punë mundësish. Ka shkruar emrin si portieri Skënderbeut, Orges Shehi, kërkon të shkruar emrin se edhe si trajneri i skuadrës Partizanit, ka qenë dhe portieri i Partizanit më herët, por kërkon një titull kampion për një skuadrë të ndërtuar për fituar që në fillim të sezonit me Zoran Zekić. Shkuan deri në play-offet e Konferencë Ligës. Një skuadrë që një nga armët e saj më të forta ka qenë organika Albanë në këtë kampionat dhe në këtë Final Four e gjën më të plotë se kur me lojtarë me organikën gjithë në dispozicion në minoritar në top formën e tyre. Gërqo. Binzuka. Rapaj. Në cje mirë tani për Mensa. Kërkon portën për punon jashtë. Goditja Mensa. Edhe pse një goditje shumë e bukur Alban, por ishte në një kënd po thëjse të pamundur. Mund të kishte edhe një zgjidhje tjetër, një pas të mba. Por në aksioni Partizani në tërsi ishte shumë i bukur. E vjerë. Në shumë të djathër Mensa. E ka një loj sfide Mensa. Është ndeshja i ishit. Dhe ndoshta kjo e kushtëzon pak. Për të përzgjidhja individuale. E do një gol në këtë ndeshje. Nuk e gëzua golit për shnoj në fitore në 4 majt. Në portën Skënderbeut. Nga pamja jashme, sigurisht. Po pa tjetër se. Mba. Murata. Ljudë me apnir premqi. Edhe njërë mba. Këtë do li fitu e se mbron mirë topin. Jep gëtë gjafri marrë e skuadrës me prezencën e ti. Në banë për para, i qkakton probleme mbrojtësave të këgatët këndërshtare. Një veti që Rale ka nësullë muës. Një nga ndeshjet e në më të mirat të ti në gjykimin ti. Por Partizani përgjësi është në ekulibër. E shikoj e vërej këtë edhe të faza mbrojtëse e ti. Edhe pse po e kanë zhvendosur lojën në gjysmë zonën e Skënderbeut, por edhe mbrojtja shumë vigilente në rinisjet e Skënderbeut. Nikaj. Artit Nikaj. Nuk e rëndu të adrojnë. Morata e rritë të lërgojnë kohë, për është Liqo, njërët zonës, godet me djathën Liqo.
Një rrezik shumë Skënderbeu. Me pikatore ka shkuar drejt portës Partizanit në këtë ndeshje. Dërgon topin Alia. Çirko. Kam gjatë shadroj. Bëri një marrje më të gjatë se ç'duhej për të shkuar për të kapur fundore. Edhe pse kishte të thjesht, sepse e dominon në shpejtësi mbrojtësin e shaqen e Skënderbeut. Bëhet gati për zëvendësim skuadra e Partizanit, Tedi Cara. Do të hyjë në fushën e lojës Tedi Cara. Mendoj Alban që është Bicuka që mund të në fushën e lojës. Sepse Mbappe për një ndeshje të shkëlqyer deri në këtë moment. Nikaj. Shaqe. Nikaj, dhe një herë tjetër ndërkon Adroi. Ja del Partizani. Ja del Alban sepse dublimet i kanë shumë të mira, dubli janë shumë afër me njëri tjetrin. Rapaj. Mjaft një pasimi tek Atanaskoski. Shumë voluminos në kraso, dhe Mensa! Nuk arrin do të përfitoj nga i topi mrekullueshëm i Atanaskoskit nga fundorja. Rapaj, Maget, në autori 6 goleve Maget në këtë kampionat. Përsëri Atanaskoski, shkon të mbyllë Rashica, Premçi, i heq nga këmbët topin Christian Bass. Në pas Alia i largon përsëri topi. Në një ndryrje në momentin e fundit e Prençit që ka eliminuar të rrezik në portën e Partizanit, sepse Bicuka e kishte të gjitha mundësit për të shënuar në qofë se Prençi nuk do të bënde atë ndryrje. Bicuka do të bëjë shumë muzikë kryesor, sepse Christian Ba do të ambylli këtu këtë ndeshje gogja pozitive në edhe gjykimin e Ardi Bearit sot. Do të largohet Christian Ba. Edhe mund të kishë marrë një shpërblim në Ashehi duke bërë 90 minutin e plot në fakt në këtë lojë ndeshje që ka rëdhë. Gjithsesi, ka bërë një ndeshje shumë të mirë. Dhe kjo është vështirësia Ashehi në fundit, që duhet të bëjë zgjedhjet e ti, sepse kam dispozicion një armat sulmusish. Në gjdo skuadrë të ishin sulmusit e Partizanit, do të ishin titular të pa diskutush. Rikthehet që nga ndeshja kundër Tiranës, ku detyruat largohej për një dëmtim Tedi Cara, nga të ndeshjet fituar nga Partizani 1-2, për shkak të një shqetësimi muskular, rikthehet Tedi Gaçi për Final Four-in. Do të luajë këto minuta për të siguruar një vend pse jo në finalen e madhe, qoftë se Partizani do të kualifikohet, sepse do duhet të shnojë 2 gola Skënderbeu në këto 20 minuta për t'ia hequr të drejtën e finales. Shikoni një vendosje të çuditshme të Partizanit, 4 në vit drejt dhe më pas ky top që del huq fillimisht Maget dhe më pas Mensa nuk arrin dot. Mensa, Cara. Ka përball Dumfur, i thit Cara. Cara. Do të nga këndi. Duket Alban që ka një konkurencë të shëndosh brenda Partizanit. Shikohet në impenjimin që kanë lojtarët kur futen në fushën e lojës. Sepse në kur gjithë janë në dispozicion edhe radhët janë shtrënguar dhe lufta për të kapur një vend formacion në këtë moment të rëndësishëm të kampionatit është shumë e madhe. Mirë krosi, larguar me kokë, nga e Prençit, provon Murata e ta çon në krahun e majt edhe një tjetër për Rapajin. I thirr Rapaj.
Provon me të djathën ky top që devijohet përsëri nga këndi Partizani. Gati Pecani, gati dhe Ajine. Ajine Moses. Më të kryet pas kësaj godit nga këndi me se duket. Rapaj. Me kokë Bincuka. Murataj. Maget. Prenqi. Shaqe. Edhe njërë Maget. A Rinaldo Rapaj. I ka munguar e djatha sot në këtë ndeshje. Murataj. Largon topin. Dufour. Një bukur topi për Shaqen. Dy zëvendësime të tjera do të shkojnë në 4 numri i zëvendësimeve për Snebeun e Ivan Gvozdenović 15 minuta nga fundi. Licio. Atanas Koski. Një top i nxjerr përpara për Mensatani. Gjithje Mensa dhe Prenqi. I vjen në ndihmë Shaqe. Janaqi. Dumfur. Edhe njëherë David Janaqi. Është një nga elementet që ka Alban Bushin, kombëtarin e 21 vjeçarëve të Shqipërisë me kombëtarin Shpresa. David ka qenë lojtari i ekipeve të kombëtarëve. Ndërkohë Shoni Rashicën në kravlë djathtë, ky top i larguar me kokë nga ana me këmbë pas edhe nga ana e Adrojit. Pati ndivin të ka Sembene. Tjetër goditje. Pret Qirko. Qëndrore e rrezikshme goditja e Gërços. Kjo ishte goditja e parë në port. Po themi goditja e midfield në port që rrezikon portën e Partizanit. I vëmendshëm Pano Qirko. Shënë një tjetër këtë moment të faull. Janë minutat e Skënderbeu të Alban. Të pak ta, po janë minutat e Skënderbeu të këtë pjesë të dytë. Dy zëvëndësimet e ndë presim. Më prit e pak Ivan Gvozdenović. Nikaj. Do të shfrytëzoj këtë goditje standard. Largon Murataj. Do të rrezikoj pak më shumë Skënderbeu nëse kërkon ta bëjë interesante lojën. Në të kundër do dorëzohet pa tentuar, pa e provuar. Një tentativë ishte vendosja lojtarëve në pozicionet e tyre natyrale. Gjë që nuk solli përveç fillimit të asaj nuk solli ndonjë gjë të rrezikshme. Shaqe. U ndryn Adroj, vetëm rivënia ansore. Kërkon faullin Shaqe. Momenti i zëvendësimit largohet Janaqi, Devi Janaqi. Janaqi. Do të largohet gjithashtu dhe Nikaj. Ajne Moses. Dhe Pecani. Pecani mes në fushës, apo jo, a i ne për para? Për sëri nuk është se kanë dyshuar diqka, thjesht krat e, kanë dyshuar krat Rashica me Ajne. Ka një karton të verë, tani. Ishte një goditje me bryllë brënda zonës për Gjantu. Gjantu.
Lëshëm dhe njëherë tjetër të përsitur atë moment, ishim duke nuk ishë kishim përvëndje plotësisht që përpëndotë të këzona. Edhe njëherë shikojeni. Sepse mund të shërbetit si objekt për varin, por mund të kaloj vetëm me kartonin e verdh. Sepse Jorgji e ka parë në reagimin e sulmuesit të Skënderbeut. Sërritet Preka. Shaqe. Ka dërguar me kokë Sembene. Pecani. Me kokë dhe Sota. Rapaj. Lëvizje bukur e Carës tani në krahun e majt, me shpejtësi, me topin këmbë. E ndjek Ajnej freskët, shërben për Murataj, topi që nuk mbërin dot, mbyllet nga mbërtja e korçare. Cara. Lëvizje pa rregullt. Ngelen e 10 minuta Alban për të shijuar veprimet e dyshe zinxhirit majt të Partizanit të Rapa Caraj që kanë një ndjeshmëri me njëri tjetrin, njën me sy mbyllur me njëri tjetrin. Patjetër, Hadroi. Mensa. Tabi të rëgjuar tek Cara, mund provoj portën Cara, ka përball Gërço, Cara finte, mjaft bukur, Tedi Cara blokohet nga Gërço. Është apriti pak më shumë nga që duhet. Atanas Koski. Për Bincu ka topi. Nuk e mbrin dot. Nuk është në repertorin e Sembene sa i pasi vertikal. Me gjitha të ka për një, edhe Sembene është në ndër ata lojtarë që ka për një ndeshje që të shkëqyër sot bashkë me Atanas Koski në Adrojnë. Pak po do na thuash më të mirën e ndeshjes. Hadroi. E kam të vështirë se më ke vënë sedër me Rapajin që më ka dalë natë akoma që na fillimi i ndeshjes. Un po ta them sot zgjedh Rapajin, votoj Rapajin për më të mirën e ndeshjes. Okej. Okay. Faleminderit, po e lë. Kaj faul. Ndoshta jo nga ndeshjet më të mira të Skënderbeut sot. Realisht pak më shumë guxim do duhej ose më shumë guxim. Pritshmëria ishte e tillë. Thuaj se nuk guxoi fare. Pritshmëria ishte e tillë. Nuk e tentoi fare. Un mendoj se Mehmeti dhe Preka gati tani. Do të largohet Murataj në vend e tij Mehmeti. Gjithashtu dhe Preka do të largohet Bicuka. Ne do të autori golit. Kam ndërime për t'u dhënë minuta lojtarëve Albanë, sepse të dy lojtarët si Preka si Mehmeti janë lojtarë që duhet mbajtur në tonus për edhe ndeshjen finale. Edhe njëherë momenti golit, Arinaldo Rapa, e shikojnë se si e rëmben topin, kalon Jurin, më pas Rashicën dhe kroson për Bincukan, që rajzë golit rëkoj Qirko. Në minutën e 84, Skënderbeu, edhe njërë, pritja pano Qirkos. Cara, Udheq Partizani 1-0, shumë pran kalimit në finalen e Final Fourit. Të djenën e 26 majtë.
Shaqe. Topi të rguar në kramën e djathtë, atje ku provon Gërço. Ajne. Ajne Moses. Hymë brenda zonës. Nuk ka asnjë pretendim për ti. Asnjë nga lojtarët e Skënderbeut, gjithashtu. Maget. Me vrapimin e tij shumë elegant. Cara. Ka vetëm Mensah. Do ta zgjidh me vetes ti dhe Mensah. Nuk e ndal dot Liçosh i shpejt Cara. I freskët. Ka marrë dhe shitin e kapitenit për më tepër. Mekmeti. Librerian Sora. Janë minuta që Partizani po administron Alban, sepse shikohet që në mënyrën se si mbrohet, vin, zbret me gradualitet deri në limitet e zonës me një blok të ulët, vendoset mirë, nuk krijon hapësira, skuadra e shkurtër dhe riniset më njëherë me Carën dhe me Mensah. Pas nesër ora 20 luan Egnatia dhe Vllaznia, një tjetër ndeshje. Ndoshta do të ketë edhe më tepër ekuilibra. Do të vendoset e finalisti i dytë. Për momenti Partizani shumë pranë arritjes finales për të luajtur titullin kampion të dielën e 26 majit. Do jetë shumë e bukur Alban, edhe Vllaznia e Egnatia do të shohë, janë dy skuadra që i kanë kapacitetet për të dhuruar spektakël. Provon Juri. Nervozohet pak Qirko. Sepse skuadra është të rrequr, pikërisht, dhe Skënderbeu ka mundësi të provoj edhe goditjet në largë. Prapë nuk është agresiviteti që pritet, nuk për e vënë vështirësi serioze Partizani. Vetëm me distanca, Alban, me distanca që ka zhvendosur lojën një dhe ka marrë gjërësin e fushës, sepse në fazën sulmuse vendosen me 2-3-5, duke ngritur 2 mbrojtësat e kraut, si Shaqen, edhe Gërço në kraun e djathtë, duke i futur në linjën e sulmusve të cilët mbyllen dhe krijojnë atë dëndësinë në qendër të sulmit. Element pozitiv për Partizanin, statistik që mund të përmendet është që në 6 takime, duke përfshirë këtë dhe 5 javët e fundit të kampionatit, është ndëshkuar vetëm nga Tirana në derbi. Ka fituar pastër me Dinamon, Skënderbeun, Kuksin, Erzenin dhe po fiton përsëri me Skënderbeun në të gjysmë finale Final Four-i. Dhe ajo që kënaq më shumë, pra 6 ndeshje vetëm një gol i psuar. Dhe ajo që duhet kënaq më shumë Partizanin, them unë, është që në 6 ato ndeshje ka treguar një personalitet shumë të madh në interpretimin e ndeshjes. Hadroj. Cara. Mensah. Juri. Liçosh. Shaqe. Dede kontrolon topin Pano Qirko. I fokusuar Gjithë Shej vetëm pak minuta larga rritjes finales, ndërko që ka i shqetësim për Andi Androjn, shqetësim muskular që mund të bëj të vërë në pikë pyetje finalen. Nuk duket serios. Disa ka momentet më interesante të këtij takimi.
Pra drojnë Albanër thjesht është një ngarkes, sepse ka pasur luatje shumë të mëdha në aktivizimin e ti. Dhe këto ndeshje, që ka i, ka marrë minuta, kanë shërbyer pikërisht për këtë, të qenurit në top form në finalen e Final Four. Surpriza me bukur e këtij kampionati, Skënderbeu arriti deri në Final Four, madje duke i zënë rrugën, duke parakaluar Tiranën, sepse sot mund të ishin duke parë një derbi, duke komentuar një derbi Tirana-Partizani. Tirana do të shkojë në Europa League, në Conference League, ndërkohë që Skënderbeu absolutisht, siç e tha Beari në fillim, e ka fituar kampionatin e tij, ka arritur atë që nuk ishte as pak i imagjinueshme, ndoshta drejtuesit po të paktën në nivelin e opinionistëve nuk arritëm dot që ta imagjinonim kaq lart skuadrën e Skënderbeut. Dhe jam i sigurt që vetëm Takaj ndër drejtues. Ndërkohë, ka i kundërshtuar Partizanit me Rinaldo Rapaj. Shërbehet me njëra Tarascosi në krahun e majt, zbresi rrezikshëm të kuq tani topi për Mehmetin. Gjithçka Mehmetin fundor arrin ta kthej me devijim thotë Jorgji, goditë nga këndi. Minuta e 90. Do të thotë vetëm shtesën që bëhet gati nga Lata tani. Pra po thoshim Alban që Skënderbeu nuk ka fituar vetëm Final Four-i, por ka vazhduar atë zakonin e tij të vjetër, edhe të fitojë në kampionat, edhe të arrijë objektivat në kampionat, por edhe të shes lojtarë. Mos haro. Edhe kategoritë parë fitoi kupën. Mos haro, ka shitur sulmuesin Frenkli. Dhe ka dhe menaxher shumë sot në tribunë qendrore që vëzhgojnë lojtarët e Skënderbeut. Shojmë Rapaj tani me këtë cross të lartë. Cara me kok. Ka përfunduar jashtë topi. Sepse Rapa ishte në pozicion jashtë lojë. Do bëjmë ambicie të reja, Skënderbeu sezonin tjetër. Strategia nuk dyshon, jam mësej sigur. Shaqe. E qënë topi për para, drejtë Gjantu. Marcelino Preka. Atanaskoski, që da i ka bërë ndeshet mirë sot. Dhe në qofë se më lejon të anticipoj, bëje zitë treshen, dhe pastaj e votojnë pastaj. Rapa i ndërkohë, mendoje treshen pas pak dhe ma thuash. Edhe nga Skënderbeu dhe nga Partizani, tre lojtarë. Pecani, Liqo. Ajne, Pecani. Blokohet nga Mehmeti. Prenqi, Rashica. Këthi Rashica. Preka fundit a drojt. Jo, e pe Rashica. Për plasur përshirit e Rashica, me sot duket. Ka parë mirë Jorgji, i rivënje fundore. Tjetër detaj që mbrojtja Partizanit sot i ka bërë... I ka neutralizuar sulmuesit e Skënderbeut. Ka bërë ndoshtë të pavlefshëm sot, edhe Rashicën, dhe Nikajnë, edhe Gjantu që ka disa minuta, apo dhe Ajne. Ka qënë parin do të sot që të... Ka qënë shumë të vëmëndshëm në mbrojtjen preventive, sepse kanë bërë pothuajse një pjesë të dytë të zona e Skënderbeut, por, mos tarojmë faktin, ka qënë të ndimuar shumë edhe në reparti i mes fushës dhe në skuadra në tërsi, sepse skuadra Partizanit fut e shpejt në tradicion negativ dhe dublimet, kanë qënë shumë të mira në, si në kra edhe në qëndë. Prenqi. Dunfur. Pas pak me Gerti Çaçani, ftuarit e tij, intervistat e protagonistëve do të gjendet tre njerëz. Vetëm 2 minuta larg arritjes finale, skuadra e Partizanit për pjekjet e fundit të Skënderbeut. Sembene, falli është i Liqos. Që mbetet i zhgënjur në këtë rast. Dhe Liqo. Edhe Sembene ka mbetur të mtuar në atë moment. Pas pak do të vijë përshëndetja e Jorgjit që do të mbyll të tetën përballje, ndërkohë të Qirko, të tetën përballje
mes Partizanit dhe Skënderbeut në karrierën e tij. Vetëm një fitore Partizani, 3 Skënderbeu dhe 3 janë mbyllur në barazim. Në 10 minuta e fundit. Rashica. Rapaj. Cara. I thit e di Cara. Shumë në fundore, pasimi dhe pran golit Rapaj. Si për ta mbyllur në mënyrën më të mirë të mundshme këtë mbrëmje të tij. Një asist i shkëlqyer i Rapajt për Carën Alban dhe marrje keqe në fakt e Carës, por megjithatë munduat i shërbente në të njëjtën mënyrë edhe Rapaj për të bënë qershin vitor nëse do të ishte gol. Qershia do të duhet për të dielën nëse sepse Partizani i mjafton edhe ky gol për të kaluar tani në finalen e Final Fourit, në finalen e kampionatit. Vjen kjo goditje potente dhe Qirko është atje. Veprim i shkëlqyer i Gërçës, veprim i shkëlqyer që edhe një herë tjetër tregon se në krahun e djathtë është në rendimentin e tij 100%. Edhe një herë këtë goditje e ndalur nga Pano Qirko dhe pas kësaj goditje ka këndë do të mbyllet gjithçka. Shem krosin. Largohet nga Mehmeti. I gjithë Skënderbeu është përpara dhe vjen këtu Partizani është në finale. Partizani është në finale. Ka mundur 1-0 Skënderbeun dhe prek finale e 26 majit në Air Albania Stadium. Fiton me golin e Bincuka, një gol i rriti i shnuar në minutën e 47 dhe Partizani do të ketë shansin për të mbrojtur titullin kampion brëmin e djelës 26 majit kundër Egnatias ose kundër Vllaznis. Fjala është për Beharin tani për të bërë një mbyllje. Alban, jo vetëm ka fituar të ndeshje Partizani, jo vetëm ka fituar pjesëmarrjen në finale, por është gati për finale me këtë që ka treguar sot, sepse ka zhvilluar një ndeshje pothuajse në diktatin e tij, një ndeshje të interpretuar jashtëmase mirë në të dyja fazat e lojës, një skuadër e shkurtër agresive që mbroi me blok të mesëm dhe rinisej shpejt.